Kreu i Kuvendit Ilir Meta dhe Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli ishin sot në Lezhë për të kremtuar 70 vjetorin e çlirimit të kësaj zone. Ata kanë vendosur kurora me lule dhe kanë bërë homazhe në varrezat e dëshmorëve të këtij qyteti. Pas nderimit të dëshmorëve, aktivitetet për 70 vjetorin e çlirimit të Lezhës janë zhvilluar në Pallatin e Kulturës të këtij qyteti. Duke ju referuar shënimit të kësaj date, Ministri e Mbrojtjes Kodheli është shprehur se forcat armatosura i kushtojnë një vëmendje të veçantë bashkëpunimit civilo-ushtarak në përballimin e fatkeqësive natyrore. Si pasaj, pasojat e shkaktuara në Lezhë janë rrjedhoje neglizhencave gjatë 23 viteve, duke shtuar se duhet të reflektohet për të gjendur këtë shkaqe dhe mënyrat e mëdha për të përballuar të tilla situata. Në 23 vjet më radh, pak lopata punë janë bërë për mirëmbajtjen dhe përmirësimin e infrastrukturës. Jo vetëm Lezhë, por gjithë Shqipërinë. Rama publike është konsideruar madh pazot, dhe me këtë nuk duhet të ndalem për të humbur kohë. Por as për tuan kukant. Por ne duhet ta ndjejmë gjithë bashkë. Nga ana tjetër, kreu i Kuvendit Meta, duke vlerësuar këtë ditë të shënuar për Lezhën, vendosi të mos komenton të përmbytjet, por të ndalit tek detyrimi gjithë secilit prej nesh për të respektuar të rënët për liri. Pajisim në të ndorin e 1924, nuk do të mund të festoni 28 ndorin e Ismail Qemalit. Tu që ndorin edhe vlerat më të nësishme të luftës antifashiste, nacionalës shqirtare, pikërisht pra në rikthimin e pavarësisë dhe suverenitetit. Më pas, aktiviteti për 70 vjetorin e çlirimit të Lezhës u mbyll me një koncert festiv kushtuar kësaj dite të shënuar për mbar kombin shqiptar.